Blerja e një bilete për në finalen e 25 majit në Arenën Kombëtare nuk është misioni më i lehtë, por nuk është edhe misioni më i pamundur. Mjafton të hysh në faqen zyrtare të UEFA-s në kategorinë e shitjes së biletave. Çmimet fillojnë nga 25 euro minimali për tifoz normal dhe deri në 125 euro. Çmimet e biletave të kategorisë parë selektojmë për të bler 4 biletat. Mesazhi automatik i UEFA-s është që mund të blien maksimalisht lejohen vetëm deri në 2 bileta. E ndryshojmë kuotën për të bler 2 bileta me vlerë të përgjithshme 50 euro. Vazhdojmë me procedurën dhe jemi gati për të bler këto bileta. Ende nuk është caktuar në çfarë pjesë të tribunës do të jetë bileta. Vazhdojmë me pagesën. Jemi në momentin final. Moment i pagesës online biletës, për shkak të kërkesave të shumta, sajti UEFA-s bie, gjithsesi, njoftimi UEFA-s është se pagesa është bërë dhe do të niset një konfirmim me email, hapim emailin, konfirmimi ka ardhur, blerja e biletave është e suksesshme, hapim failin në PDF të dërguar nga UEFA, me logon e UEFA-s, me logon e Conference League finale që do të luhet në Tiranë datën 25 maj ndërmjet Romës dhe Feyenoordit dhe konfirmohet blerja e dy biletave të kategorisë të 4 nga 25 euro secila për një total prej 50 euro. Shitja e më pak se 10.000 biletave përfundon në kohë rekord. Nisi mes ditën e kësaj të martë dhe në më pak se 3 orë gjithçka përfundoi. Gara e hedhshme mbaroi me aq shqiptarët. Por jo vetëm arritën që të blinin një bilet për në finalin e Conference League për të shijuar atë që është spektakli më i madh i futbollit i cili ka zbritur ndonjëherë në Tiranë në 25 maj, finalja ndërmjet Romës dhe Feyenoordit. Emocione të gjitha për të shijuar.